Skema kombëtare e këtij viti ka në fokus bashkimin e fermerve, si në bujqësi ashtu edhe në blegtori e bletari, me qëllim që të rritet numri i përfituesve. Risitë e këtij viti janë heqja e tavaneve limit për aplikuesit dhe financim më i lartë me subvencione për aplikimet e bashkuara të fermerve të të njëjtit prodhim. Në qoftë se një blegtor mund të aplikonte nga 10 deri në 50 kokë gjethë dhe do të merrte vetëm për pjesën e parë, pra për 50 kokë gjethë, si vjet nëse do të krijohet një grup fermerësh që të aplikojnë, do të marrin 100% edhe nëse numri i gjethëve është i pakufishëm. Pra, edhe nëse do të ketë 200 apo 300 kokë gjethë, po kështu edhe në timtat dhe në të gjitha skemat. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për skemën e naftës. Sipas gjollës, minimalja e sipërfaqes është prej 1 hektar dhe nëse do të aplikojnë si grup fermerësh, do të marrin 100% të vlerës së naftës, edhe nëse janë mbi 10 hektar. Deri vjet ka qenë nga për të gjithë fermerët që kanë aplikuar 1 hektar e lartë, si vjet mund të aplikojnë një grup fermerësh mbi 7 veta që mund të kenë sipërfaqe më të vogla se sa 1 hektar, mjafton që ata të jenë së bashku do ta marrin vlerën e subvencionit 100% të skemës. Skema kombëtare e këtij viti aplikohet pa tavane, ndërsa në dhënien e subvencioneve direkte do të përfshihet edhe sektori i bimëve mjekësore.